Diskutojmë me Zotin Fidan Ukaj. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Faleminderit ju. E nisim fare thjesht. Është një vendimarrje e mirë kujt i shërben, si kemi parë këtë vendim të Serbisë? Po, edhe pse është pjesë e marrëveshjes së vitit 2011 dhe ishte befasues si lajm në këtë kohë kur Serbia gjendet në vlugun e protestave të opozitës për shkak të vjedhjes votave nga ana e pushtetit, presidentit Vučić. Ardhja këtij njoftimi për lejimin e qarkullimit targave RKS në territorin e Serbisë ishte befasues. Por një pjesë e madhe dajnë të njëjtin mendim ashtu siç po e them edhe unë tani më se më shumë është një taktizim i Serbisë lejimi i qarkullimit të targave RKS nëpër territorin e Serbisë sesa një vullnet apo dëshirë e këtij pushteti që vërtet të implementojë marrëveshjet e dakorduara më herët. Mendoni se ka lidhje me atë se çfarë ndodh në situatën në Serbi që lidhet me zgjedhjet, me festën e prishur nga ndërkombëtarët, pati një lum reagimesh të cilat erdhën ndaj Albin ndjes ndaj Vučić për procesin zgjedhor dhe që pastaj u pasuar edhe pikërisht nga këto protesta që ende s'dihet nëse do të përshkallëzohen ose jo. Pra ka qenë vetëm një mesazh për të shtensionuar faktorin ndërkombëtar, sikurse ka interpretuar dhe Kurti? Po, me drejtë, e thatë humbja për krajës ndërkombëtare, kritika në adresë të presidentit Vučić për parregullsinë zgjedhje, e po ashtu humbja e atij privilegjit ose asaj influence që politika serbe ose presidenti Vučić që kishte në arenën ndërkombëtare, mos harrojmë edhe 24 shtatori, ishte ai i cili e humbi ndikimin ose e joshjen e kësaj politike e këtij presidenti, kashi e politikave të destruktive, mirë po të lirimit nga ana e Bashkimit Evropian, dhe tani me paraqitja e presidentit Vučić dhe Beogradit si zbatues i marrëveshjeve dakorduar më herët në mes të Kosovës dhe Serbisë, më shumë është taktizim për ta rifituar atë pozicion të humbur më herët, sesa një vullnet dhe dëshirë e këtij pushteti apo kësaj kase politike që vjen nga koha Miloševićit edhe që kanë vullnet ose dëshirë të implementojnë marrëveshjet e dakorduara në mes të Kosovës dhe Serbisë. Përko, duke se kjo çështja e targave ka qenë edhe zanafila e një letemi problemi për cilën u akuzua dhe Albin Kurti. Megjithatë, për tek saj, po thjesht në mënyrë simbolike e përmenda, ideja është tani çfarë lehtësish ka që ta kuptojmë një herë pastaj shohim se çfarë ndodhi realisht dhe si do të veprohet. Por çfarë do të thotë si një vendimarrje që është marrë si një lehtësi, ndoshta se ndoshta ne nga herë nuk e kuptojmë gjithatë klimën ose si udhtohet ose sa e vështirë është ose si bashkëtojnë komunitet ose si bëhen lëvizja. Shqyqa një pjesë e madhe e shumicës shqiptare në Kosovë qarkullojnë ose e kanë tranzit Serbinë për në Bashkim Evropian, po ashtu shumë mërgjimtarë cilët vinë Kosovë, vinë tranzit në për shtetin Serbë, dhe sigurisht se një pjesë e madhe do të kishin dëshirë qarkullonin me targa të RKS. Dhe deri me tani kemi pas vendosin e stikerve qofë me targa të RKS që kanë shfrytzu teritorin Serbë, po ashtu targat e Serbisë cilat kanë qarkullu në Kosovë, kanë vendosë të kërë. Ka qenë një mundime, sigurisht ka qenë edhe një kohë humbur në pika doganore edhe ka qenë një vështërsi për qytetarët. Dhe tani me ky lehtësim ose kjo mundësi që ju ka dhënë qytetarëve tutojnë me targa RKS, sigurisht është një lehtësim i madh dhe nëse mund të them kështu është edhe një njohje de facto e shtetit Kosovës nga ana e Serbisë. Sigurisht se njoftimi është lehtësim shumë i madh edhe për komunitetin serb, të cilët tash spundi i kanë konvertuar targat në RKS, por edhe komunitetit serb pjesës tjetër jugore që i kanë pasur targa në qarkullim brenda territorit të Kosovës dhe sigurisht se ata kanë familje të tyre në Beograd dhe tani më nuk kanë nevojë të vendosin stiker këtyre targave, por se mund të qarkullojnë lirshëm edhe në territorin e Serbisë dhe në territorin e Kosovës. Do të thotë është një lehtësim për të gjithë qytetarët, të gjitha komuniteteve në Kosovë, për qarkullim qoftë në Kosovë, qoftë në Serbi. A ngjall shpresë ky veprim nga Vučić për të bërë edhe tërheqje të tjera? Ju me të drejtë na sollët në vëmendje që mund të ishte një gjë që duhet të ishte bërë pra edhe më herët, por
ndodhi vetëm në këto kushte dhe bëhet edhe analiza që ka të bëjë jo në raporte që Vučić ka me Kosovën, por me faktorin ndërkombëtar. Por gjithsesi për te i kësaj, a mundet, a ka shpresë që ndoshta ky të jetë zanafila e një bashkëpunimi dhe normalizimi të mëtejshëm? Se vjen një pikë kritike kur syt në fakt janë kthyer nga Serbia, investuar Bashkimi Evropian dhe gjithë bota, diplomacia po them europiane dhe më tej për ta mbajtur larg Rusisë. Po si duket tani me kjo politika jush se e faktorit ndërkombëtar Evropës dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës për lidhatimin e Serbisë dhe politikës së saj për ta joshur drejt antarësimit në Bashkimin Evropian si duket ka përfunduar. Për arsye se kemi më shumë si një dekadë që bisedojmë me Serbinë, kemi me qindra marrëveshje të shkruara, të nënshkruara, të akorduar mirë besë mirë, por nuk kemi implementim të tyre, vetëm prolongim. Dhe këto taktizimet e Serbisë presidentit Vučić, qoftë me letër njoftime, qarkullimi i lirë, me letër njoftime, apo tani me targat RKS, dhe në nënshkrimit e marrëveshjes për me elektroserverin e Serbisë, edhe pse nuk është një marrëveshje përfundimtare, më shumë janë zbatim i disa marrëveshje periferike, të cilat më shumë dëshiron presidenti Vučić ta paraqesë veten si bashkëpunues, afrues dhe zbatues të marrëveshjeve të akorduara, sesa një person i cili dëshiron vërtet të zbatojë marrëveshjet në mes të Kosovës dhe Serbisë. Mos harrojmë kemi të freskët 24 shtatorin kur krahas paraqitjes si një person bashkëpunues dhe zbatues i marrëveshjes në thojza në mes të Kosovës dhe Serbisë dhe akuzimit Kosovës, krahas saj ne pam se Serbia po përgatit ose përgatiti një sulm, një agresion mbi territorin e Kosovës dhe ftyra ose politika e Serbisë dhe presidentit Vučić dhe kësaj kase politike, mendoj se edhe Bashkimi Evropian ka kuptuar se nuk ndryshon dhe tani më është vendos më i zëshëm kashi kritikës apo kundërshtimit të politikës së presidentit Vučić dhe besoj se ka një presion të madh edhe prapa kësaj deklarative ose opinionit publik nga ana e faktorit ndërkombëtar, shtoja kësaj edhe kritikën që e pam, që nga OSBE-ja, Departamenti Amerikan i Shtetit, edhe të gjithë faktorit ndërkombëtar, kritikat për manipulimin e zgjedhjeve në Serbi dhe po shihet se vetëm presioni dhe vendosmëria Bashkimit Evropian mund ta detyrojë Serbinë për zbatimin e marrëveshjes. Tolerimi, afrimi, ledhatimi politikës së presidentit Vučić asësi nuk do të detyrojë që të zbatojë marrëveshjet e arritura mes të Kosovës dhe Serbisë. Ndërkohë, përveç deklaratës Albin Kurti, çfarë reagime tjera ka ngjallur kjo marrëveshje? Si është pritur në Kosovë? Po në fakt të gjithë kanë marrë me një dozë rezerve, ne pam edhe deklarimin e kryeministit Kurti, i cili tha se mbetet shihet se vërtet Serbia dhe presidenti Vučić njoftimin të cilin e ka dhënë për mundësinë e lëvizjes me qytetarëve me targa RKS në tërë territorin e Serbisë, a do tjetë vërtet i zbatushëm edhe në teren, apo do tjetë në deklarative, apo edhe do të ketë pengesa në zbatim. Dhe me pas taj, ashtu si që dëgjuam kryeministrin Kurti, qeveria Kosovës do të reflektoj dhe do të lejoj edhe targat e qytetarëve serbë, Serbisë, qarkullojnë pas tiker edhe në territorin e Kosovës. Është një mos besim ndaj këti njoftimit qeverisë Serbisë, ka qenë edhe befasue, sepse vjen një kohë kur trazirat në Serbie, po ashtu për qëndrimi faktorit ndërkombëtar në implementimin e marrëveshjes së Brukselit aneksitorit me tekst veçantë implementimin e draft asacionit komuna me shumicë serbe dhe tani me vjen njoftimi për lëvizin e lirë edhe në teritorin Serbisë targa RKS që ishte edhe molla e sherrit të këtyre trazirat fundit që ndodhen në verinë e vendit. A ka një lloj skepticizmi i cili ka ardhur pikërisht nga Albin Kurti. Pra dyshon se mund të jetë vetëm deklarative dhe mund të pengohen pra qytetarët në terren. Nuk i është përgjigjur me të njëjtën lehtësi që do të kishte nga pala tjetër.
Ndërkohë, ne e dim që për shkak të Albin Kurtit ka disa masa shtrënguese, të cilat kanë ardhur pikërisht nga faktori ndërkombëtar dhe që posa na fillën e kanë patur pikërisht me çështje targash. Dhe ende nuk janë hequr, le të themi, ato sanksione që janë vendosur. Ndërsa përse i përket protagonizmit, shohim presidenten Osmani, cila të paktën ka urat e komunikimit me faktorin ndërkombëtar. Çfarë klime ka në kuadër të këtij bashkëpunimi, ose kush është vëmendja që ka faktori ndërkombëtar, sa po pranohen rekomandimet dhe po ndiqen pasi ngërçi pra që ka me Albin Kurtin? Po, shiqo, 24 shtatori ka ndryshu shumë qka. Mos të harrojmë, ka ndryshu edhe këtë qasjen barikaduset faktori ndërkombëtarës të ambasadorve të huaj që e kishin për kryeministri në vendit. Dhe tani me kanë po qartë se problemi kryesor nuk ka qenë kryeministri Kurti, por ka qenë pikrisht politika destruktive ose me dy fytyra e presidentit Vučić, një për Bashkimin Evropian dhe një për rajonin. Dhe agresioni që ndodhi në veri të vendit ka ndryshuar edhe çështjen e faktorit ndërkombëtar. Mirë po, përkundër kësaj, faktori ndërkombëtar qëndron në qëndrimet e tij, qoftë në marrëveshjen e Bratislavës ku Kosova mori obligim që të mbajë një proces të ri zgjedhor në katër komunat veriore, e po ashtu shtensionimin e situatës dhe largimin e 50% ose tërësishëm të njësive speciale në për komune, për objektet komunale dhe e rikthimin proces dialogues. Pika kryesore dhe kruciale e Bashkimit Evropian deri me tani akoma nuk është realizu dhe mbetet shihet se serbet ato të shfrytëzojnë udhëzimin administrativ të cilin institucionet e Kosovës e kanë nxjerrë për ta ushtruar të drejtën e tyre për të pasë zgjedhje dhe në pjesën veriore të vendit. Dhe mendoj se me pas taj faktori ndërkombëtar i zhdash të reflektoj dhe t'i largoj masat e vendosura ma herë që mendoj se jenë pa drejt dhe kanë qeni dhurat e Zotit Borel dhe Zotit Lajçak dhe jo një dëshirë ndoshta e të gjitha vendeve të Bashkimit Evropian, me vishte një raportimi pa drejt i Zotit Lajçak dhe Zotit Borel para e vendeve antarë të Bashkimit Evropian dhe me pas taj ato nizeri rënë dakord që të ketë masa për Kosovën. 24 shtatori ka ndryshu qasjen ndaj kryeministrit, mirë po edhe presidentja është dalë në skenë dhe ma shumë e kalyt rolin e ndërmjetësuses në mes të faktorit ndërkombëtar dhe kryeministrit Kurti, e po ashtu në mes të pozitës dhe opozitës. Do të thotë kryeministri dhe presidentja, edhe pse në pozicione të ndara dhe në ushtrim të përgjësive të tyre, megjithatë presidentja ka luajtur rolin edhe të ndërmjetësuses, qoftë me faktorin ndërkombëtar apo edhe me partitë opozitare. A mund të ndodhë që tashmë Albin Kurti të jetë sërish në presion ndërkombëtar dhe për bërë të njëjtin veprim siç bëri edhe Vučić për çështjen e targave? Apo ka qenë vetëm një reagim i Kurtit që ne do të shohim se do të implementohet në terren, do pasi do të marrim një vendim? Ka ndonjë sinjal të dihuaj deri tani që mund ta bëri? Po, ky taktizimi i Serbisë, i presidentit Vučić e kthen presionin tek Kosova dhe pikërisht ky është taktizimi ky njoftimi për implementimin e marrëveshjes për targat. Mos harrojmë, ne kemi pasur në vazhdimsi një presion për zbatimin e marrëveshjes për asociacionin, themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Dhe besoj se pas normalizimit ose përcaktimit fitusit në Serbi, faktori ndërkombëtar do të rikthehet në rajon dhe mendoj se prap presioni për themelimin e asociacionit do të bije mbi Kosovën dhe edhe pse kemi një draft evropian dhe që kryeministri Kurti ka thonë se është një bazë mirë, e po ashtu zoti Konjuca ka dhënë edhe gjykime në gjykatës kushtetuese se është në frymën e gjykatës kushtetuese, mbetet shihet se ato procedohet tutje me këtë propozim të Bashkimit Evropian apo do të ketë një propozim të ri ashtu siç është shpreh kryeministri Kurti se është i gatshëm të shkruajë një draft të ri asociacionit dhe ta prezantojë para faktorit ndërkombëtar. Më lejo të pyes pak edhe për çështjet e Serbisë, si shihni e gjithë kjo situatë që është krijuar pikërisht atje? Çfarë ka shkaktuar, në çfarë kushtesh e sheh Vučić? Se kjo është vetëm një element,
Nuk besoj se i zgjidh gjitha hallet, pak nuk është opinioni im dhe lejo ta them, me këtë çështjen e targave, se ideja është arrit të kuptojmë se opozitës atje, me protestat, nuk kanë hallin e targave të Kosovës, ata kanë hallin e procesit zgjedhor dhe manipulimit dhe fakteve dhe provave, nuk është do t'i ndalin protestat atje. Si e shikon? Po, shqo, fitorja e presidentit Vučić në Beograd është lajmi keq për të rajonin, për procesin dialogues, është lajmi keq për integrimin e krejt rajonit në Bashkimin Evropian, po ashtu është lajmi keq për stabilitetin rajonal. Kur e këtham kështu, kam arsye, për arsye se ne kemi pa ndikimin e Serbisë në Trazirat, qoftë në Bosni, ose tendencën e presidentit Vučić për ta ndarë Bosnjën, po ashtu ndikimin e tij përmes partive pro-serbe në Malin e Zi për shkaktu probleme dhe tash spundi edhe 24 shtatori në veri të Kosovës. Për procesin dialogues, shumë se 10 vite që bisedojmë me këtë president të Serbisë dhe kemi prolongim procesit dialogues dhe mos zbatim të marrëveshjeve në teren për integrimin evropian, për arsye se Bashkimi Evropian nuk pranon xhirin e tyre e shtete me probleme ose me pa stabilitet politik ekonomik. Dhe ky është lajmi i keq për të rajonin fitorja e presidentit Vučić në Beograd. Lajmi i mirë është nëse mund të them kështu, ngritja e zërit qytetar në Beograd dhe kontestimi i zgjedhjeve atje. Mbetet shihet sa do të ketë përsëritje të zgjedhjeve, ne urojmë këtë përsëritje të zgjedhjeve dhe humbjet presidentit Vučić në Beograd. Duke unë po të falenderoj, duke ju uruar edhe gëzuar, uroj shumë që kur të flasim sërish dhe që bisedojmë në 2024, se tani që është ja orësh, është kemi lajmet mira, kështu që artim barë për ju, por për gjithë Kosovën e për gjithë ne. Faleminderit gëzuar dhe juve.